Qyshë hyrje të minierës e Trepqës, shihet një ty milet, i cili na tregon se diku në thellësi të tokës po punohet. Pasi u paesëm me veshje të përshtatshme, minatorët na shoqëruan për në nën tokë. Me fat, është mbishkrimi në murin bider, si urim për së cilin që hynë brenda horizonteve të minierës. Fat na uruan edhe neve, ku bashk me minatorët morëm rrugën për në horizontin e 11. Zbritja ishte sfiduese, por edhe emocionuese, duke na rrëfyer për rrezikshmërinë dhe punën e vështirë, mbërritëm 800 metra nën sipërfaqen e tokës. Me të dalin nga i ashtu quajturi kafaz, u ballafaquam me mjedise të errta, ekspozim ndaj grimcave të ajrit të ndotur, zhurmë të makinerive, pusetat të ujit e lagështi të ajrit. Sfida këto me të cilat minatorët ballafaqohen çdo ditë pune, andaj kjo natyre punës ka bërë që puna e minatorve të cilësohet si një nga punët më të vështira. Gjatë kohës në nën tokë, na shoqëroi minatori Gani Osmani. Siguria financiare për të dhe familjen është arsyeja kryesore e cila e ka shtyrë zotri Osmanin të kaloj çdo sfidë dhe të bëj kompromise për këtë punë kaq të vështirë. Jem kom të vedishmë që është shumë profesionistirë, bje po natë ku ka qenë edhe kriza ekonomike, edhe krizat për ekonomi familjore, edhe është desh që mu punësu dikon. Për mu punësu më orë, ma halaj dhe të punësimi, na ke posë minierës e Trepqës që na ka posë shumë punësim. Edhe pse ekzistojnë protokole dhe procedura për të zvogluar rrezikun, rrezikshmëria është një pjesë pashmangshme e punës në minierë. Ke posë rostet tragjike në vitin 2019, si u punësu brena një vitin Gjoni Rika Vdek, dhe më unë kjellu në rrugën edhe foto. Mirë po në në maskisë një kom një vetën, kur kom posë shumë të vdekun për shabën më njerë, që jem në ndu tragjikisht e ka u pjetën. Dhe më momenti ma i shtiri ka qenë qaj. Puna në ambjentet të ngushta dhe të erta mund të sjell edhe problemet të ndryshme shëndetësore. Zotri Osmani shpalos për ne statistikat e numrit të punëtorve, të cilët kanë ndëruar jetë apo vuajnë nga sëmundje të ndryshme, të cilat është konstatuar se janë fituar si pasojë punës në ambiente të tilla. Ko lagështi, ko pluhën, ko gosna, ko ato ka dalë në organizmin e shkatrojnë. Na tashu në pëthëm këtë pej vitit 2000 e tutje që këra fillu nga me përnuar. Dhe kom përbi 60 minatorë, jëndik për rrimë moshën e penzionit. Dhe ma unë shumë këtë mi, edhe matrice, edhe shumë klasës këm që kam tek, që jena kon shkullë pash, u vdek për i smunje o profesionale. Krit për i kanceri, për i smunje moshkni, smunje moshknive, frëmonis, dhe ma unë, këtu është kaktori kërësur, jenë kom të. Ja në dikon ofër për mëzga bosha për mi 30 që janë smunë, nuk me vinë punë. Dhe shkojnë për të po trajtime, në për spitalin, në për dhe bo të morë frimari më oksigen. Dhe mo këtu profesioni majshtiri dhe një dhe ertash. Këtë të kategori, duhet mosh përbëri profesioni majshtiri është një një. Ka dhe një mirë edhe punë morë. Po ta liraj, të liru me ki. Edhe pse teknologjia është në pikën e zhvillimit, në këtë minierë, ende punohet me pajisje të vjetra. Komunikimi me punëtorët lartë ishte si pas shenjave dhe tingujve që dërgonin nga poshtë lartë. Këtu jenë shenjat e signalizimit që orientuar në minatorë, të bëhon një. Këtu shenjat e signalizimit japën pimi, pi horizonte, japën sinjalistit, e sinjalistit japë atë makines ngrice që ati në mjeshtë që e vozikë pakin ngrice. Mirë për orientimi është poshtë lartë, lartë me shku ku është një lartë, duhet me avë të shenja. Ja jam dy sheja edhe shemën për të më shku për ishtu në horizont 5. Ja jam dy sheja, nërës njerë, ja jam edhe 5 tjera. Asho orë teknologjia, mendimi jam, është kanë mund një pru kamerat, edhe mi po edhe ajë edhe naltë atje,
kush po hen dhe kush po det, për shkak të rrezikshmërisë. Po kjo punë rrezikshme e kam praktikuar që shtoj është halatu praktikë. Për te i përvojës fizike, ky ishte një udhëtim i cili na rikujton thellësinë dhe pasurinë e botës së jashtme dhe të brendshme, duke na bërë të ndjehemi të lidhur me nën tokën dhe njerëzit që e eksplorojnë atë në çdo hap. Rujo, mos më lëndani. Qerat vinë krejt në rregull. Me të dalë në sipërfaqe të tokës, ndjem rrezatimet e diellit, ndjenjen e lirisë dhe ndjenjen e falënderimit për jetën. Paqet gjithmonë fat minator.